Tani është koha të fillojmë bisedën me Mysafirin e ftuar dhe siç ju kemi paralemruar në fakt në hyrjet programit të mëngjesit, sot do të flasim për sëmundjet infektive dhe do e ndajmë një pjesë veçantë për diskutuar për përhapjen e lijës së ujit apo variqelës. Dhe për të na treguar pak më shumë rreth këtyre dy temave, ne kemi ftuar në studio infektologun Ilir Tolaj. Mirëmëngjesi. Dhe mirë se erdhe në studion e programit të mëngjesit, doktor. Do ta nisim bisedën me librin, të cilin ka ditë që keni promovuar, ku keni përfshirë sëmundjet infektive, bashkautor, i se cilis jeni edhe ju, së pashku me kolegët tuaj. Deri më tani, më duke se ka qenë vështirë që të kalohet lënda e sëmundjeve infektive, pasi që studentët është dashur që të mbledhin materiale në gjuhë të huaja, ka pasur pak në gjuhën shqipe, ndërsa tani gjenë të përfshira në këtë libër, apo jo? E vërtet. Deri tash nuk ka pas libër në gjuhën shqipe për sëmundjet infektive. Vërtet kanë qenë dy libra nga Shqipëria, të cilët për fat keq nuk kanë qenë të azhurnuara me informata çfarë e kërkon infektologjia dhe sëmundjet infektive në tërësi. Sëmundjet infektive janë lamia e shëndetësisë e cila pëson ndryshimet më të mëdha sa i përket zbulimeve të reja. Madje, një kuriozitet, edhe në ndorë, kur ishte në botim libri, mu desht me intervenu në disa vende, në mënyrë që me i largu disa informata dhe me i fut disa informata të reja të cilat ishin shpallur në revistat ndërkombëtare në tetor, po të vitit kaluar. Prandaj, ky libër është jashtëzakonisht i dobishëm jo vetëm për studentët, është edhe për specializantët, edhe për mjekët tjerë të cilët dëshirojnë me marrë informatën më të re sa i përket sëmundjeve infektive. Me e tregu se sa është dallimi në njohurit, në kohën kur unë kam qenë student, janë njohur vetëm dy tipe të hepatitit, dhe gjitha hepatitit tjera janë quajtur hepatite as A, as B, me qenë se u njiheshin vetëm A-ja dhe B-ja, ndërsa tash njihen përmbi 6-7 tipe, dhe përderisa në atë kohë, post konstatimit, asgjë tjetër nuk mund të bënim, tash ato mund të mjekohen në mënyrë të plotë dhe me suksesin e 100%. Ne jemi mundu që të gjitha këto njohuri më të reja t'i përmbledhim në këtë libër. Ka pas dilema në fillimisht a mundemi me kry apo jo, por ja që u kry libri dhe tash jemi të lumtur. Edhe për student është dukshëm ma lehtë, deri tash gjithmonë është dashur që të konsultojnë literaturën angleze. Ata të cilët nuk e njohin gjuhën angleze në nivelin akademik çfarë duhet për shëndetësi e kanë vështirë me kuptu mandej terminologjinë dhe me thitha dije, dhe për këtë arsye kjo libër do t'ju ndihmojë jashtëzakonisht shumë. Duhet ta mësojnë këto studentët për ta kaluar provimin këtë libër? Shumicën po, është 900 faqe libër. Nuk po duket aq shumë që ka faqe, me qenë se fletët janë relativisht të holla. E kemi bërë edhe për qëllimin psikologjik pak që mos t'i irritojmë edhe që mos me i bo me u tërhek. Mo ashtu. Ende pa lezu. Por shumica e kapitujve kanë të bëjnë me ato njohuri që një mjek i ri duhet me i ditë, ndërsa një pjesë, të themi 1/3, ju takon specializantëve, gjithsesi specialistëve me i mësu, ose dhe jo vetëm të infektologjisë, por edhe të sëmundjeve interne në veçanti dhe të lamive tjera që kanë të bëjnë me sëmundje infektive. Sëmundje infektive janë lami kufitare me shumë prej specializimeve tjera. Po ju keni sëmundje infektive dhe në ginekologji, në interno, keni në neurologji, keni në dermatologji. Prandaj të gjitha këtu, keni sëmundje infektive gjithsesi edhe në stomatologji, me qenë se janë infeksionet e qiellzës, të dhëmbit e tjera. Prandaj jemi si në mes dhe mundohemi që të afrojmë informatën për secilin për këtyre grupeve të interesit në mënyrë që të jenë të përgatitur me u ballafaqu me këto probleme në praktikën e tyre të përditshme. Ajo çfarë është më e mirë është se libri është falas për ata të cilët duan ta kenë. Është një projekt me cilin që prej fillimit e kom pas atë ide, një projekt që ka kushtuar rreth 20.000 euro, këto 500 kopje,
dhe të cilat janë siguruar pjesërisht nga shoqata e infektologëve dhe pjesërisht nga donatorë, disa shokë që i kemi pas, i kemi lutë që të na ndihmojnë dhe kanë qenë të gatshëm. Ju kemi falenderuar me emrat e tyre në fund të librit. Dhe e kemi menduar këtë, a do ta japim falas apo do të bëjmë si gjithë tjerët dhe ta shesim. Edhe në fund vendimi ka qenë i përgjithshëm që të jipet falas, me qenë se në secilin prej nesh duhet ketë dhe duhet vi në shprehje një veçori altruiste. Materializmi i tepërt, në veçanti në vendin ku nuk është familjar, si që është në sferën e edukimit, është i dëmshëm. Në atë rast, sikur t'ishte shitur ky libër, me siguri që nuk ishtin mund me pas atë shumë sa e kanë tash, dhe në anën tjetër ose ishin marrë me fotokopje të ndryshme të cilat nuk e kanë kualitetin që duhet. Prandaj jemi duke dhënë falas, ashtu do ta bëjmë deri në fund, për mbi 200 kopje deri tash janë shpërndar ndër student dhe mjek, ndoshta edhe më tepër, edhe disa sa janë do të shpërndahen dhe do të jemi të qetë edhe ne edhe studentët që nuk do të ketë kurfar ndryshimi në këtë aspekt. Cilat janë ato përshtypjet e para? Besoj se në kontakt me studentët tash edhe me kolegë, cilat janë përshtypjet e para? Çfarë mendojnë ata sa i përket këtij libri? Studentët spari e kanë prit me një entuziazëm që është normal, me qenë se deri tash nuk kanë pas libër. Në anën tjetër ju duket pak që është i voluminoz, por... Po më duket edhe mua, dhe pse s'kam hyrë në këtë provim heq. Por jemi marrë vesh që do të jemi në konsultime të vazhdueshme, në mënyrë që ti orientojmë, me qenë se ky është libër universitar, që ti orientojmë se cilat janë esenca atyre që duhet ta dinë për të kaluar një provim. Ndërsa sa i përket komunitetit mjekësor, kolegëve tanë, kuptohet na jemi shumë të gëzuar dhe të entuziazmuar që e kemi qitë një libër të tillë, pas sa viteve që ekziston katedra, ekziston klinika infektive, ndërsa mendoj tek komuniteti tjetër mjekësor jashtë infektologjisë, është një shenjë respektit që dikush ka arrit me bëu një libër të tillë. Atëherë, patjetër se ka informacione sa i përket edhe varicellës, apo të njohur më shumë si sëmundja e Ilir së ujit, e cila këto ditë ka marrë një hovë shpërndarjes nëpër shkolla, nëpër kopshte, dhe do doja pak që të flasim për lijen e ujit, pak çfarë është lija e ujit, cilat janë simptomat, pse mund të kalojë dhe bëhet e rrezikshme, çfarë duhet dim për lijen e ujit më saktësisht? Janë disa smundje infektive të cilat shfaqen në periudha të caktuara. Është kjo periudha ku shfaqet? Po, zakonisht kur keni, edhe pse lija e ujit mund të shfaqet gjatë gjithë vitit, por kur janë muajt e ftohtë, kur kontaktet në mes të fëmijëve janë më të shpeshta dhe për shkak të motit më të ftohtë, atëherë është e mundur që ky infeksion të përcillet shumë ma lehtë. Lija e ujit padyshim që është një prej smundjeve më kontagjioze që ekziston. Do me thonë nëse keni patë edhe një kontakt jashtëzakonisht shkurtër me të dhe nuk e keni kaluar më herët, do të smureni definitivisht. E dyta, sa më herët që kalohet, po flas pas moshës një vjeç, është më mirë, kalon më lehtë, ashtu janë të gjitha të dhënat, dhe sa më vonë që vjen kontakt me virusin, atëherë smundja mund të ketë një ecuri pak më të vështirë. Është një smundje e cila shkaktohet nga virusi, i cili edhe pas kalimit të lijes së ujit nuk eliminohet nga organizmi, mbetet në organizëm për të rjetën. Dhe mandej mund të shfaqet në qoftë se reaktivizohet, mund të shfaqet në kuptim të herpes zosterit, dikush që shfaqen me ndryshime që janë të ngjashme si të lijës së ujit, por në një pjesë të caktuar të lëkurës. Pra mund të përsëritet? Mund të përsëritet në formën e kësaj smundjes tjetër, do me thonë si herpes zoster.
por jo në formë të generalizuar, me ato ndryshimet që edhe ju me siguri sinani keni pa në fëmijët e juaj, që janë... Para 2 muajve që e kanë kaluar, që e përfshin të gjithë. Edhe se kjo që po e thoni ju se sa ma herët është ma mirë, unë djali vogël e kaloj shumë lehtë, ndërsa djali madh e kaloj shumë ma vështirë. Po, ashtu zakonisht është. Ajo që është e mirë është se kryesisht ndërlikimet janë të pakta dhe mund të jenë qoftë të natyrës lokale në kuptim të infeksionit e atyre ndryshimeve që shfaqen, apo të përfitimit të ndonjë ndërlikimi pak më të madh siç është pezmatimi i mushkërive ose inflamacioni i mushkërive, si pneumoni, dhe përfshirja e organeve të tjera, por që është shumë rrallë. Një ndërlikim tjetër i cili mund të shfaqet është një atakim i trurit të vogël, i cerebellumit, që shfaqet me një çrregullim, me një dezorientim të fëmijës pasi që ka kaluar smundjen kryesisht, por që është benin, me qenë se tërhiqet vetvetiu. Është shumë shqetësues për prindërit, me qenë se prindërit pasi që kanë qenë në klinikë ose spital me fëmijën dhe smundja ka kaluar, kthehen në shtëpi dhe për një moment e shohin që fëmiu i tyre po rrëzohet, nuk mund të qëndrojë në këmbë, nuk mund të fletë eventualisht. Dhe kjo mandej i shqetëson shumë, por që... Zgjat kjo? Zgjat disa javë, që për prindin është jashtëzakonisht shumë, por që tërhiqet pa lënë pasoja. Tani ekziston mundësia e trajtimit të kësaj smundje. Ekziston acikloviri, një preparat i cili është i njohur që shumë vite, dhe i cili në qoftë se u jepet fëmijëve në formën e sirupit në 48 orët e para të shfaqjes së smundjes, kur fillojnë vetëm ato ndryshimet e para, është e mundur që me shkurtu kohëzgjatin e smundjes dhe me i zvoglu manifestimet, do me thonë mos me pas shumë ndryshimin e lëkurë, që është jashtëzakonisht ndihmuese. Dhe mbrojtja tjetër është e mundur që të bëhet përmes vaksinës. Ekziston vaksina. Po që të ne nuk është në programin e vaksinimit. Mendoj me qenë se kemi një popullat jashtëzakonisht të madh të fëmijëve, është mirë që të mendohen, që autoritetet shëndetësore të mendojnë që ta fusin në programin e vaksinimit. Me qenë se gjithkund ku peshohen shpenzimet që bëhen edhe shqetësimet që bëhen me rastin e mjekimit të këtyre fëmijëve me li të ujit dhe përfitimet që do të ishin nga vaksina, gjithmonë del që vaksinimi është shumë më i preferuar se sa mjekimi i këtyre rasteve. Në çfarë periudhë është ngjitse lija e ujit? Lija e ujit është ngjitse që nga fillimi i smundjes, e deri te shfaqja... Nuk ka lidhje shfaqja e puqrave? E deri sa të gjitha puqrat të cilat ndryshimet në lëkurë thahen. Do me thonë, për deri gjithë kësaj periudhe, fëmiu është infekcios për rrethin. Prandaj, edhe për kjo vlen jo vetëm për fëmijë të tjerë, por edhe për të rriturit që nuk e kanë kaluar smundjen. Në veçanti për gratë shtatzana, të cilat nuk e kanë kaluar smundjen, në periudhën e fundit të shtatzanisë. Se janë të rrezikuara në këtë rast gratë shtatzana? Lija ujit për dallim për gjitha smundjeve tjera infektive është më rrezikshme në fund të shtatzanisë se sa në fillim të saj. Në fund të shtatzanisë, në qoftë se nëna sëmurët 2 ditë para se ta lindë foshtjen, apo deri në 5 ditë pasi që e ka lindur foshtjen, fëmiu do të lindë me smundjen e lisë së ujit, e cila është e formës ekstrem të rëndë dhe e cila lën pasoja dhe të meta jashtëzakonisht të mëdha. Dhe mu për këtë arsye edhe studentëve edhe në këtë libër një algoritëm i cili është aty për nëna shtatzana, për të gjitha smundjet që janë për gratë shtatzana, është që kja periudhë të ketë jashtëzakonisht kujdes, me qenë se në këto raste... Nuk është fillimi shtatzanisë? Jo, nuk është fillimi shtatzanisë, për dallim për shumë smundjeve tjera infektive, tek lija e ujit është fundi shtatzanisë. Edhe pse intervenimi jonë në atë kohë, po definitivisht është i vogël, me qenë se tani më është para lindjes gruaja shtatzan, por që duhet me konstatu një gjë të tillë dhe duhet me informu prindin për rreziqet që mund të ekzistojnë. Dhe për këtë arsye, gruaja shtatzan
jo vetëm për linjë e ujit, po për të gjitha smundjet infektive duhet ose të konsultohet para se të mbetet shtatzan, të bëhen testimet adekuate rreth nivelit të antitrupave për të parë se a e ka kalu dhe a është imune në smundje të caktuara, dhe në rast se nuk e ka kaluar ndonjë prej këtyre smundjeve të cilat lëjnë defekte në foshnjën, atëherë do duhet që të vaksinohen me kohë para se të mbesin shtatzan. Edhe një pyetje tjetër që besoj se ju intereson shikuesve kur jemi tek lija e ujit. Ne si prim kemi shumë dilema, ta pastrojmë apo mos ta pastrojmë fëmijën. Drisa përpara një javë nuk i kanë pastru, tani mendohet se është shumë e rëndësishme mbajtja pastërtistek. Jashtëzakonisht është e rëndësishme. Shumë prej atyre rekomandimeve ose të themi këshillave që më herët kanë qenë janë rrëzuar nga të rejat në shkencë. Higjiena është primare për këta fëmijë, duhet të pastrohen, kuptohet nuk duhet gjatë tharjes që të fërkohen shumë me qenë se mund të gjakojnë, dhe në qoftë se nuk pastrohen dhe në qoftë se nuk janë dresat e pastra, atëherë mundësia për të infektuar këto ndryshime në lëkurë janë shumë e madhe dhe të mundësia për të ndërlikuar me pastaj dhe me infeksione me të rënda është shumë e madhe. Prandaj po, duhet pastrohen, duhet të jetë kujdesi i për lëkurën, duhet të jenë dresat gjithnjë të pastra dhe të ndrohen në mënyrë të vazhdueshme, me qenë se ato ndryshime vazhdimisht do të tajojnë, kanë lëngë, disa mund të kenë edhe gjak dhe rrjedhimisht me këtë duhet që të mbahet një higjienë maksimale. Mirë, doktor, unë të falenderoj shumë për kohën që fruat për ne edhe për shikues të programit të mëngjesit edhe gjithat mirat. Falenderit edhe juve, më këthyt pak edhe në atë kohën si mjek i ri, kur kam qenë që jam marrë me këtë raste, prandaj falenderit edhe juve. Falenderit. Janë këshilla të cilat besoj se do ju hi në punë shumë shikuese. Shpresoj edhe, falenderit juve.